Mendoni se ky vit ka qenë më i nxehtë se vitet e tjera. Po. Ne po shkruaj pak rutinën. Që më gjithë sa që më lajmë, më bilis dje u lava 3 herë bërna 24 orë, bre. Më dure ato të djersën. E ta shem gjithë djersën. Po, në plajsh. Në plajsh s'kam shkuar ka shumë vite. Po në plajsh është mirë se mund të futësh 10 herë në detë. Sa herë të duash, 7-8 herë. Nuk është problem. Plajshit e kjo në kushtet. Si kemi kaluar ju vapë? Shumë. Vapë, po e. A më ndonin se po vjen fundi botë? Ja. Duhet që vera është shumë nxehtë. S'ma mendja. Tjetë kjo fundi botës. Thanë që edhe 2000 dhe ishte fundi botës, po ja. Po vim 2020, 2021 shën kalua. Vim 2020, 2021 shën kalua. Në 87, e majmën ka qenë shumë nxehtë, 44 gradë. Sa në disa ditë, se ja sot për shumë shumë ndryshe. A kanë ndikuar ngroja globale? Ndoni se po vjen shkatrimi i fundi botë? Po jo, absolutisht jo. Jo, sepse edhe atëre kështu ka qenë, atëre së flitej fare për ngrojën globale, për shumë 87, që mbaj mund të unë. Si keni përballuar ju vapër? Ja, kështu, me pak vështirësi. A me ndoni se po vjen fundi botës? Jo. Jo? Jo. A është normali ka që vapër? Po. Po, besë se po. A ka ndikuar këtu ngroja globale? Po ndofta, ndikon. Po vjen ndoshta fundi botës? Tashi s'duhet ta mendojmë se është e frikshme, po më mirë t'i japim vetes. Më i nxehtë, shumë më i nxehtë. Ndikon ngroja globale? Ndikon dhe ngroja globale, ndikon jashtëzakonisht. Mendoni se po vjen shkatrimi i fundi botës? Këtë se di, përgjigjem për këtë. Si keni përballuar ju vapën? Vapë me kondicioner, çfarë them? Me kapele, shikon, kështu që. Po plazh? Plazhin frekuentojmë fundjavave. Për shembull? Në plazh. Pesojnë nga break dayti, duke u larguar dhe plurave dhe asfaltit. I keni përballuar çmimet e break dayti si vjet? Po mirë, mirë. Mirë nxehtë ka qenë. Ka ndikuar ngroja globale? Po edhe kjo, na kjo vjen të shkaku që është kjo temperaturë. Mendon se po vjen fundi botës? E këtë s'mund ta them. Po, i sa i kanë qenë vitet? E nxehtë po ashtu.